dikush po qan e dikujt nuk po ja ndihim fare. Këta të vegjël, të gjithë të veshur me kostume të njëjta, kanë ardhur këtu në qendrën e mjekësisë familjare në Skënderaj për një qëllim. Kam për ta kryer rreth prerjen e njohur në gjuhën popullore si synet. Disa po kanë dëshirë që kjo procedurë të përfundoj sa më shpejt. Unë studoj në këtë, këtu më pëlqen, edhe këtu vetëm një herë vjen. Ju ngjesh shumë që kam u bë synet. Ndërkaq, ata që po dalin po shfaqen të kënaqur se shpëtuan pa dhimbje. Kur më lumtur që mko. Bravo. Ky shërbim mjekësor që në sektorin privat kushton 50 euro, ndërsa në atë publik falas u mundësua nga komuna Bursës së Turqisë, e cila siguroi veshjet simbolike si dhe mjekët. Prindrit e mirëpritën ndihmën në shtetin turk. Shumica e gjinë janë shkamnuar edhe nuk kanë. I falënderojmë turqit, kompaninë turke që ka ardhur, ka gjetë mundësinë. E drejtuesit e shoqatës ta ndihmojnë Drenasin dhe Skënderajin, që ndërmjetësuan këtë ndihmë, thanë se ky organizim ka edhe tjera fusha interesi. Nuk është puna për të sinetia, po bota kryesor që të na lidh për më të tjeshmen, për me bë edhe ngrenë investorëve, për me pru kohë, për me bë në investime në komunat e tona siç janë Skënderaj, Drenasi, po edhe tjera komuna. Ditën e shtunë në këtë qendër u paraqitën 103 fëmijë nga komuna Skënderaj, të cilët i nënshtruan kësaj procedure mjekësore.